Miq të nderuar. Hajde Gjeri të dhezum bashkë. Para jush, miq të nderuar, zotri Milaim Zeka. Që të më shove me zotni, a di katunari s'bahet zotni kur veç hajt. Formimi im vjen baba ban seks me nënën, edhe kështu jam formu. Gjyshja ime, po të kishte jetu një botë normale, ishte një Astrid Lindgren e dytë. Shumë e bukur kjo për gjyshën, shumë e bukur. U preke shumë që. Unë sot po vi me një recetë, si zakonisht shumë të vjetër, e cilën e ka gatu vjehrra ime. Thash vëllaj po du më martu me ty, a de? Herën e parë ki pa dhe me një. Pasha zotën po. Tha, a je ori i çmendur? Thash, po veç çmendurit edhe budallt martohen. A kupton? Çka po përgatisim sot me fiq? Më vesh, a po? Mos mu vesh. A mos mu Po, vesh. zemër, dile dhe cullak për klikime, karanonën që më. Sot po takohemi për ta përgatitur një sallat me përzierje shijesh. Politikanët tanë, strateg apo improvizues? Lopë gjalla.